Ceoja më ndikues në vend fillon të ndiej trupin t'i dështoj në mënyrë misterioze, edhe pse i rrethuar nga mjekët më të mirë në botë. Pa përgjigje, ai zhytet në një kolaps fizik që sfidon logjikën e mjekësisë dhe trondit për andorinë që ndërtoi. Por një pastruese e heshtur, me një të kaluar të harruar në shkencë, sheh atë që askush tjetër nuk mund të shohë. Dhe duke rrezikuar gjithçka për të zbuluar të vërtetën, ajo nis një hetim që mund të shpëtojë një jetë ose të shkatërrojë të sajën. Nëse kjo histori ju interesoi, mos harroni të abonoheni në kanalin ton dhe na tregoni nga cili qytet po na ndiqni. Duke vazhduar, mëngjesi i së hënës zbardhi i përhimet mbi Tiranë me atë qiell të ngarkuar që dukej se parashikonte ndryshime. Në maj të ndërtesës korporative më imponuese në bulevardin Dëshmorët e Kombit, Ardian Krasniqi vëzhgonte qytetin përmes dritareve panoramike të zyrës së tij. Në moshën 42 vjeçare, ai kishte ndërtuar një perandori në fushën e teknologjisë, një kompani që kishte revolucionarizuar mënyrën se si shqiptarët komunikonin dhe bënin biznes. Emri i tij ishte sinonim i inovacionit, vendosmërisë dhe suksesit. Revistat e biznesit e vinin në kopertina, universitetet e ftonin për leksione dhe investitorët nga i gjithë bota luftonin për vëmendjen e tij. Por atë mëngjes, diçka ishte ndryshe. Ardiani ndiu një lodhje të pazakontë kur u ngrit nga karrigia, sikur muskujt e tij të mos përgjigjeshin me të njëjtën saktësi si gjithmonë. Ai ia atribuoi këtë javëve të fundit intensive të punës, fluturimeve ndërkombëtare të njëpasnjëshme, netëve pa gjumë në takime me investitorë aziatik. Në fund të fundit, drejtimi i një korporate të asaj madhësie nuk lejonte dobësi. Ai e injoroi shqetësimin, rregulloi kravatën italiane dhe u nis për në mbledhjen e mëngjesit me drejtorët. Gjatë prezantimit të rezultateve tremujore, dora e tij u drodh lehtësisht kur mbante telekomandën e slajdeve. Ishte një dridhje pothuajse e padukshme, por ishte aty. Disa sekonda më vonë, një dhimbje koke pulsuese filloi të rrite në tëmtha. Ardiani shtrëngoi sytë, duke u përpjekur të përqendrohej te shifrat e projektuara në ekran. Drejtorët nuk vunë re asgjë. Mbledhja vazhdoi rrjedhën e saj dhe ai mbajti qëndrimin e tij të fortë, zërin e sigurt, arsyetimin e mprehtë. Por brenda tij, një shqetësim filloi të mbinte. Në javët në vijim, simptomat u intensifikuan. Lodhja u bë raskapitje. Dridhjet në duar shfaqeshin më shpesh. Dhimbjet e kokës u shndërruan në migrena të vazhdueshme që as analgjezikët më të fortë nuk mund t'i lehtësonin. Ardiani filloi të humbiste peshë në mënyrë të përshpejtuar dhe lëkura e tij, dikur e nxirr dhe e shëndetshme, mori një zbeje shqetësuese. Sytë e tij, gjithmonë të shndritshëm dhe të vëmendshëm, dukej se kishin humbur atë gjallëri karakteristike. Valbona, sekretarja e tij për më shumë se 10 vjet, ishte e para që vuri re ndryshime. Ajo e njihte Ardianin mjaftueshëm për të ditur se ai kur nuk do të pranonte brishtësi, por nuk mundi të mos ndjente një shtrëngim në zemër kur e pa të mbështetej në tavolinë gjatë një bisede telefonike. Sikur të kishte nevojë për atë mbështetje për të qëndruar në këmbë. Kur ajo i sugjeroi me delikatesë që të vizitonte një mjek, Ardiani vetëm buzëqeshi dhe tha se gjithçka ishte në rregull, se ishte thjesht ritmi i shpejtë i biznesit që po kërkonte çmimin e tij. Por nuk ishte gjithçka në rregull. Dhe në javët që pasuan, kjo u bë dhimbshmërisht e qartë. Ishte një të enjte, gjatë një prezantimi për investitor të huaj, kur Ardiani t'i ra të fikët. Thjesht u fik në mes të një fjalie, duke rënë në tokë para 10 drejtuesve të tronditur. U thirr ambulanca, u aktivizua protokolli i urgjencës dhe ai u dërgua me nxitim në Spitalin Amerikan, një nga institucionet më të respektuara në vend. Ekzaminimet e para nuk zbuluan asgjë përfundimtare. Dehidratim, ndoshta. Stres ekstrem, sigurisht. Por diçka më e thellë dukej se po ndodhte. Mjekët sugjeruan shtrimin në spital për një seri të plot testesh. Ardiani, për herë të parë në jetën e tij si i rritur, nuk pati forcë të kundërshtonte. Ishte i frikësuar. Trupi i tij, që gjithmonë kishte qenë i fortë dhe i besueshëm, po dështonte në mënyra që ai nuk arrinte t'i kuptonte. Lajmi për shtrimin e tij në spital u përhap shpejt. Gazetat spekuluan për të ardhmen e kompanisë. Aksionet luhatën në bursë. Dhe Besnik Gashi, ortaku dhe miku i tij i vjetër, mori përkohësisht drejtimin e operacioneve. Besniku ishte karizmatik, kompetent, gjithmonë i pranishëm. Ai e vizitonte Ardianin çdo ditë në spital, i sillte fruta të importuara, bisedonte për biznesin, e qetësonte duke i thënë se gjithçka ishte nën kontroll.
por kishte diçka në sytë e besnikut që Ardiani nuk arrinte ta deshifronte plotësisht. Një shqetësim i vërtet, por edhe diçka më shumë. Diçka që rrinte pezull në ajër si një hije e padukshme. Ndërkohë, në korridoret e atij spitali elitar, një realitet krejtësisht i ndryshëm po shpalosej. Luana Shala ishte 28 vjeç dhe punonte si pastruese në turnin e pasdites. Çdo ditë, ajo vishte uniformën e saj blu të errët, lidhte flokët e saj gështenjë në një topuz të shtrënguar dhe fillonte rutinën e saj të pastrimit në përkatet më të ngarkuara të institucionit. Ishte e padukshme për shumicën e njerëzve. Mjekët kalonin pranë saj pa e parë. Infermierët jepnin urdhra pa thënë ju lutem. Vizitorët e injoronin plotësisht, sikur ajo të ishte thjesht pjesë e mobiljeve. Luana ishte mësuar me këtë. Kishte mësuar gjatë 5 viteve të fundit se funksioni i saj aty ishte të bënte punën të zhdukej, jo të shfaqej. Por pas asaj gruaje të heshtur që fërkonte dyshemet dhe pastronte dritaret, kishte një histori që askush nuk e dinte. Një histori ëndrash të ndërprera dhe talentesh të fshehura. Para se të bëhej pastruese, Luana kishte qenë një studente e shkëlqyer e kimisë në Universitetin e Tiranës. Ajo ishte e magjepsur nga shkenca, nga mënyra se si molekulat kombinoheshin, nga saktësia e reaksioneve, nga fuqia e kërkimit. Profesorët e saj thoshin se ajo kishte një të ardhme premtuese, se mund të bëhej një kërkuese e njohur. Luana ëndërronte të punonte në një laborator të madh, të zhvillonte ilaçe, të kontribuonte për shkencën shqiptare. Por jeta ka planet e veta. Babai i saj pësoi një aksident që e la të paaftë për punë. Nëna e saj, që gjithmonë kishte qenë shtëpiake, nuk kishte kualifikim profesional. 2 vëllezërit e saj më të vegjël ende studionin. Dikush duhej të siguronte jetesën e familjes. Dhe Luana, vajza më e madhe, mori vendimin më të vështirë të jetës së saj, braktisi universitetin në vitin e 3 dhe kërkoi çdo punë që mund të paguante faturat menjëherë. Kjo ndodhi 5 vjet më parë. 5 vjet duke pastruar spitale, duke mbajtur kova, duke dëgjuar urdhra. 5 vjet duke parë ëndrat e saj të largoheshin si yje në një qiell gjithnjë e më të errët. Por Luana kur nuk e la mendjen e saj shkencore të vdiste. Ajo ende lexonte artikuj kur mundej, ende mendonte për reaksione kimike ndërsa përziente produktet e pastrimit, ende kishte atë vështrim analitik që asnjë rrethan nuk kishte arritur ta shuante plotësisht. Dhe ishte ky vështrim që e bëri të vinte re diçka të çuditshme në dhomën 312. Ardian Krasniqi ishte transferuar në atë dhomë pas një serie ekzaminimesh jo përfundimtare. Gjendja e tij po përkeqësohej me shpejtësi dhe ekipi mjekësor ishte i habitur. U thirrën specialistë. U mblodhën konsulta mjekësore. U përsëritën ekzaminime të sofistikuara. Por askush nuk mund të shpjegonte pse ai burr, më parë i shëndetshëm, po dobësohej në mënyrë kaq dramatike. Ishte atëherë kur drejtoria e spitalit mori një vendim të jashtëzakonshëm, të thërriste 5 nga mjekët më të mirë në botë për një këshill ndërkombëtar. Ata erdhën nga kontinente të ndryshme. Kishte një toksikolog gjerman të specializuar në substanca të rralla. Një neurologe amerikane e njohur për zbardhjen e rasteve të pamundura. Një specialist britanik në sëmundjet metabolike. Një mjek japonez pionier në mjekësinë rigjeneruese. Dhe një francez ekspert në patologji të pashpjegueshme. Secili prej tyre e ekzaminoi Ardianin me kujdes. Bën teste që kushtonin pasuri. Debatuan hipoteza komplekse. Aplikuan trajtime eksperimentale. Por asgjë nuk funksiononte. Trupi i Ardianit vazhdonte të dështonte, sikur të ishte duke u konsumuar ngadalë nga diçka e padukshme dhe e pashmangshme. Luana vëzhgonte gjithë këtë me një përzierje kurioziteti dhe dëmshurie. Ajo e shihte pacientin e dhomës 312 të dobësohej ditë pas dite. Shihte ankthin në sytë e tij kur zgjohej. Shihte mënyrën se si ai kapte çarçafët kur i vinin dhimbjet. Dhe ndjente një empati të thellë për atë burr që, pavarësisht gjithë pasurisë dhe pushtetit të tij, ishte po aq i brish dhe i pambrojtur sa çdo qenie tjetër njerëzore. Por ishte gjatë një prej rutinave të saj të pastrimit që Luana vuri re diçka të veçantë. Pranë shtratit të Ardianit gjithmonë kishte një shishe të vogël qelçi. Dukej të ishte një hidratant ose ndonjë produkt për përdorim personal. Në fillim, ajo nuk i dha shumë rëndësi.
por instinkti i saj shkencor, ai që qëndronte i fjetur por kur i vdekur, u zgjua kur ajo vëzhgoi më mirë për mbajtjen e asaj shisheje. Kishte një shkëlqim metalik delikat në sipërfaqen e lëngut. Diçka që nuk duhej të ishte aty. Luana rudhi ballin, por vazhdoi pastrimin pa thënë asgjë. Nuk ishte vendi i saj të bënte pyetje. Ajo ishte thjesht pastruesja. Në ditët në vijim, ajo filloi të kushtonte më shumë vëmendje. Shishja zëvendësoi rregullisht. Dhe ai që e sillte ishte gjithmonë i njëjti vizitor, Besnik Gashi, ortaku i Ardianit. Besniku vinte me qëndrimin e tij të patëmet, kostumin e tij të bërë me porosi, buzëqeshjen e tij të përzemër. Bisedonte me Ardianin, rregullonte gjërat e tij, linte shishen pranë shtratit dhe largohej. Kishte diçka në atë ritual që e shqetësonte Luanën. Nuk arrinte ta shpjegonte saktësisht se çfarë. Ndoshta ishte mënyra se si Besniku e prekte shishen me një kujdes pothuajse të tepruar. Ose ndoshta ishte fakti që rastësisht Ardiani gjithmonë dukej se përkeqësoi pasi përdorte atë produkt. Një pasdite, kur ishte vetëm në dhomë duke bërë pastrimin pas orarit të vizitave, Luana mori një vendim të rrezikshëm. Shikoi anash duke u siguruar që askush nuk po e vëzhgonte dhe shpejt mblodhi një mostër të vogël të asaj substance duke përdorur një shkop pambuku që e ruajti në një paketim të vogël plastik. Zemra i rrite me shpejtësi. Nëse dikush e shihte, mund të pushojë nga puna në çast. Por diçka më e fortë se frika e shtynte. Ajo ndjenjë shkencore që kur nuk e kishte braktisur po bërtiste se diçka nuk shkonte. Atë natë, pas turnit të saj, Luana shkoi në shtëpi duke mbajtur atë mostër të vogël sikur të ishte një thesar sekret. Banoja në një apartament të thjeshtë në Kombinat, në zonën lindore të Tiranës, të ndarë me nënën dhe vëllezërit e saj. Ndërsa të gjithë flinin, ajo u mbyll në banjën e vogël dhe filloi të bënte teste rudimentare me materiale që kishte në shtëpi. Përzieu substancën me sodë buke. Vëzhgoi reaksionin. E holloi në ujë dhe analizoi ndryshimin e ngjyrës. Afroi hundën me kujdes dhe ndjeu erën metalike që konfirmonte dyshimet e saj. Nuk kishte pajisje të sofistikuara, por kishte një uri. Dhe ajo një uri po i thoshte diçka të tmerrshme. Ajo substancë përmbante elemente që nuk duhej të ishin në një produkt të zakonshëm për përdorim personal. Luana kaloi natën pa gjumë, duke kërkuar në celularin e saj të vjetër, duke u përpjekur të lidhte pikat. Simptomat e Ardianit. Përparimi i sëmundjes. Shkëlqimi metalik. Gjithçka filloi të merrte një kuptim të frikshëm. Nëse dyshimet e saj ishin të sakta, ai burr nuk ishte i sëmur rastësisht. Po helmohej ngadalë në një mënyrë kaq delikate saqë as mjekët më të mirë në botë nuk arrinin ta zbulonin. Por si ta provonte këtë? Kush do ta besonte atë, një pastruese të thjeshtë, kundër mendimit të 5 specialistëve ndërkombëtar? Dhe nëse ishte gabim? Dhe nëse akuzonte dik padrejtësisht? Dyshimet e mundonin, por në thellësi të zemrës, Luana e dinte se nuk mund të heshte. Një jetë ishte në rrezik. Dhe nëse ajo kishte mundësinë ta shpëtonte, sado e vogël të ishte kjo mundësi, duhej të provonte. Të nesërmen në mëngjes, Luana u kthye në spital me peshën e një sekreti që mund të ndryshonte gjithçka. Ndërsa shtynte karrocën e saj të pastrimit nëpër korridore, sytë e saj kërkonin dikë të cilit mund t'i besonte. Shumica e mjekëve mezi ia dinin emrin. Infermierët ishin gjithmonë shumë të zënë për të biseduar. Por kishte një mjek të ri, Dr. Filip Dervishi, i cili gjithmonë kishte qenë i sjellshëm me të. Ai ishte pjesë e ekipit të mjekësisë së përgjithshme, nuk ishte pjesë e ekipit të specialistëve ndërkombëtar, por kishte një vështrim të vëmendshëm dhe një qëndrim të përulur që e dallonte nga të tjerët. Luana vendosi që nëse do të rrezikonte stabilitetin dhe reputacionin e saj, do të ishte me të. Gjatë pushimit të drekës, kur lëvizja në korridore. Zvogëlohej, ajo ju afrua me druajtje. Fjalët i dolën të dridhura, por të vendosura. Ajo i tregoi për dyshimet e saj, për shishen misterioze, për njohuritë e saj në kimi. Dr. Filipi e dëgjoi pa e ndërprer, dhe kur ajo mbaroi, sytë e tij zbuluan diçka mes befasisë dhe admirimit. Ai nuk e hodhi poshtë. Nuk e quajti të çmendur. Në vend të kësaj i kërkoi mostrën që ajo kishte mbledhur dhe premtoi ta analizonte siç duhet në laboratorin e spitalit. Luana ndjeu një përzierje lehtësimi dhe tmerri. Kishte hedhur hapin e parë.
Tani, i mbetej vetëm të priste për të parë nëse dyshimet e saj do të konfirmoheshin apo nëse sapo kishte bërë gabimin më të madh të jetës së saj. Ardiani, i pavetëdijshëm për gjithë këtë, vazhdonte luftën e tij të heshtur për mbijetesë në dhomën 312. Çdo ditë që kalonte, ai e ndjente trupin më të dobët, mendjen më të turbull. Ndonjëherë, zgjohej në mes të natës pa ditur se ku ishte. Herë të tjera, shikonte duart e tij dhe nuk I njihte, aq të dobëta dhe të dridhura ishin bërë. Në momentet e tij të kthjellësisë, mendonte për kompaninë që kishte ndërtuar, për ëndrat që kishte për të ardhmen, për arritjet që ende donte të realizonte. Mendonte gjithashtu për besnikun, mikun e tij prej kaq shumë vitesh, dhe ndjente mirënjohje që e kishte pranë në atë moment të vështirë. Nuk e kishte idenë se ai mik mund të ishte shkaku I gjithë vuajtjes së tij. Besniku, nga ana e tij, e vizitonte Ardianin çdo ditë me një maskë të përsosur shqetësimi. Sillte lule, bisedonte për gjëra të parëndësishme, rregullonte jastëkët dhe gjithmonë linte shishen pranë shtratit. Askush nuk dyshonte asgjë. Në fund të fundit, pse do të dyshonin? Ai ishte ortaku besnik, miku I përkushtuar, njeriu që mbante kompaninë në funksion ndërsa partneri I tij luftonte për jetën. Por në sytë e Luanës, të stërvitur nga shkenca dhe të mprehur nga intuita, kishte diçka tek ai burr që nuk përputhej me fasadën e tij të mirësisë. Ishte një detaj delikat, pothuajse I padukshëm. Mënyra se si ai e prekte shishen. Buzëqeshja e shkurtër që skiconte kur askush nuk po shikonte. Ajo kënaqësi diskrete që I shpëtonte për një fraksion sekonde. Dhe ajo e dinte se intuita e saj rrallë e gënjente. Diçka ishte thellësisht gabim, dhe ajo ishte e vendosur të zbulonte se çfarë. 2 ditë kaluan para se Dr. Filip Dervishi të kërkonte përsëri Luanën. Ishin 2 ditë ankthi të pastër, në të cilat ajo mezi arriti të flinte, duke imagjinuar të gjitha mundësitë. Po sikur të ishte gabim, po sikur të humbiste punën, po sikur të shkaktonte një problem të madh bazuar në asgjë tjetër veç intuitës. Por në të njëjtën kohë, ndjente se nuk mund të ishte gabim. Instinkti I saj shkencor, ai që e kishte bërë të shkëlqente në universitet vite më parë, bërtiste se kishte zbuluar diçka të rëndësishme. Të premten pasdite, ndërsa Luana pastronte korridorin e katit të tretë, Dr. Filipi u shfaq duke ecur shpejt në drejtim të saj. Fytyra e tij ishte serioze, pothuajse e zbetë, dhe sytë e tij mbanin një urgjencë që I bëri zemrën të rrite më shpejt. Ai bëri një gest diskret që ajo ta ndiqte në një dhomë takimesh të zbrazët. Kur dera u mbyll pas tyre, mjeku mori frym thellë para se të fliste. Mostra që Luana kishte mbledhur ishte analizuar në laboratorin e spitalit dhe rezultatet ishin alarmante. Substanca përmbante gjurmë të konsiderueshme të taliumit, një metal I rënd jashtëzakonisht toksik që shkakton helmim të ngadalë dhe progresiv. Taliumi njihet për të qenë pa erë, pa shije dhe praktikisht I pazbulueshëm kur administrohet në doza të vogla dhe të vazhdueshme. Ai grumbullohet në organizëm, duke shkaktuar saktësisht simptomat që Ardiani paraqiste: dobësi ekstreme, dridhje, dhimbje koke, rënje flokësh, përkeqësim progresiv të organeve. Luana ndjeu se I preheshin këmbët. Pra, kishte të drejtë. Ardian Krasniqi nuk po vdiste nga një sëmundje misterioze. Po helmohej. Dhe 5 mjekët më të mirë në botë nuk e kishin zbuluar sepse po kërkonin për sëmundje të rralla, sindroma komplekse, kur përgjigja ishte më e thjeshtë dhe më e kopshme, dikush po përpiqej ta vriste me qëllim. Dr. Filipi ishte I impresionuar. Si kishte arritur ajo, një pastruese pa akses në ekzaminime të sofistikuara, të identifikonte diçka që u kishte shpëtuar specialistëve ndërkombëtar? Luana shpjegoi formimin e saj në kimi, të kaluarën e saj akademike dhe si kishte përdorur metoda bazë analize që kishte mësuar në universitet. Mjeku e shikoi me një admirim në rritje. Ajo grua, e padukshme për të gjithë, zotëronte një njohuri që mund të shpëtonte një jetë. Por tani përballeshin me një problem edhe më të madh. Nëse substanca përmbante talium, dikush po e vendoste atë qëllimisht në shishe. Dhe ai dikush kishte akses të lirë në dhomën e Ardianit. Personi I parë që I vinte në mendje ishte Besnik Gashi, ortaku që e vizitonte çdo ditë dhe gjithmonë sillte shishen misterioze. Por të akuzojë një biznesmen të fuqishëm pa prova absolute do të ishte e rrezikshme dhe potencialisht shkatërruese. Dr. Filipi e dinte se duhej të vepronin me kujdes ekstrem. Ai I kërkoi Luanës të mblidhte më shumë mostra, nëse ishte e mundur, dhe të vëzhgonte gjithçka që ndodhte në dhomën 312.
Ndërkohë, ai do të fillonte të hetonte në mënyrë diskrete historikun e Ardianit dhe besnikut, duke u përpjekur të kuptonte nëse kishte motive për atë krim të tmerrshëm. Ata u bën aleat të papritur në atë mision sekret, një mjek i ri që ende po ndërtonte karrierën e tij dhe një pastruese me një të kaluar akademike të shkëlqyer. Luana u kthye në punën e saj me një peshë edhe më të madhe mbi supe. Tani nuk ishte vetëm një dyshim, ishte një siguri. Sa herë që shite Ardianin në korridor duke u dërguar për ekzaminime, sa herë që dëgjonte mjekët duke komentuar për përkeqësimin e pashpjegueshëm, ajo ndjente një nyj në fyll. E dinte të vërtetën, por nuk mund të bërtiste thjesht që ta dëgjonin të gjithë. Kishte nevojë për prova të pakundërshtueshme. Gjatë ditëve në vijim, Luana u bë një vëzhguese e përpikt. Shënonte mendërisht çdo vizitë të besnikut, çdo ndërveprim të tij me shishen, çdo detaj që mund të ishte relevant. Ajo vuri re se besniku gjithmonë vinte kur ekipi mjekësor ishte i zënë në kate të tjera, duke siguruar privatësi. Vuri re gjithashtu se ai kur nuk e aplikonte produktin direkt të Ardiani, por e linte në mundësinë e tij, sikur të ishte diçka që vetë pacienti e përdorte me dëshirën e tij. Ishte një krim i sofistikuar, pothuajse i përsosur. Po të mos ishte për vështrimin e vëmendshëm të një gruaje që shumica e konsideronte të padukshme, besnik Gashi do të kishte arritur qëllimin e tij makabër. Por atë që Luana dhe Dr. Filipi nuk e dinin ishte se hetimet e tyre nuk kalonin pa u vënë re. Një infermier i turnit të natës, Mark Leka, ishte paguar në mënyrë diskrete nga besniku për të lehtësuar akseset e tij në dhomë dhe për të garantuar që pyetje të caktuara të mos bëheshin. Marku nuk e dinte saktësisht se çfarë po ndodhte, thjesht ndiqte urdhrat dhe merrte para bujare për këtë. Por kur vuri re se pastruesja po kalonte shumë kohë duke vëzhguar dhomën 312 dhe se i riu Dr. Filip kishte kërkuar analiza kimike të pazakonta, filloi të bëhej nervoz. Marku i raportoi vëzhgimet e tij besnikut, i cili menjëherë e kuptoi rrezikun. Dikush po dyshonte. Dikush po hetonte. Dhe kjo mund të shkatëronte gjithçka. Besniku e dinte se duhej të vepronte shpejt për të neutralizuar çdo kërcënim ndaj planit të tij. Një natë të hënë, Luana po mbaronte turnin e saj kur gjeti një letër të zhubravitur brenda dollapit të saj në dhomën e zhveshjes. Fjalët ishin të drejtë për drejta dhe kërcënuese, mjaft bëre pyetje. Ose ti dhe familja jote do të pendoheni. Luana ndjeu një të dridhur që i përshkoi shtyllën kurrizore. Ata e dinin. Kushto që ishte pas kësaj, e dinte se ajo po hetonte. Impulsi i saj i parë ishte të hiqte dorë. Mbrojtja e familjes së saj ishte prioriteti i saj maksimal. Nëna e saj, vëllezërit e saj, vareshin prej saj. Nuk mund t'i vinte në rrezik. Por kur mendonte për Ardianin që po dobësohej në atë shtrat, kur imagjinonte se mosveprimi i saj do të nënkuptonte vdekjen e një njeriu të pafajshëm, nuk mund të tërhiqej thjesht. Luana kërkoi Dr. Filipin dhe i tregoi letrën. Mjeku u shqetësua dukshëm. Situata po bëhej e rrezikshme. Por në të njëjtën kohë, ai kërcënim konfirmonte se ishin në rrugën e duhur. Nëse dikush po përpiqej t'i friksonte, ishte sepse kishin diçka për të fshehur. Dr. Filipi mori një vendim të guximshëm. Ai do ta çonte rastin direkt te drejtoria e spitalit, edhe pse kjo mund të dëmtonte karrierën e tij. Nuk mund të hetonin më vetëm. Kishin nevojë për mbështetje institucionale, për mbrojtje, për autoritet. Caktoi një takim urgjent me Dr. Agim Kodrën, drejtorin klinik të spitalit, një njeri i njohur për integritetin dhe rigorozitetin e tij. Takimi u zhvillua në një dhomë të rezervuar, larg veshëve kureshtar. Dr. Filipi prezantoi rezultatet e analizave, shpjegoi dyshimet për shishen dhe ftoi Luanën të tregonte pjesën e saj të historisë. Ajo po dridhej, por foli me qartësi dhe bindje. Shpjegoi sfondin e saj në kimi, përshkroi se si kishte vënë re shkëlqimin metalik në substancë, detajoi testet rudimentare që kishte bërë në shtëpi. Dr. Agimi dëgjoi gjithçka në heshtje, fytyra e tij duke u bërë gjithnjë e më serioze. Kur Luana mbaroi, ai qëndroi disa sekonda në heshtje, duke përpunuar ato informacione shpërthyese. Më në fund, bëri pyetjen që të gjithë kishin frikë, nëse kjo ishte e vërtet, kush do të ishte përgjegjës? Ishte atëherë kur Dr. Filipi përmendi besnik Gashin. Provat rrethanore tregonin drejt tij, ishte i vetmi vizitor i rregullt që kishte akses të pakufizuar në dhomë, gjithmonë sillte shishen e dyshimt, kishte motive biznesi për të dashur Ardianin jashtë loje.
Agimi e dinte se të akuzoje një biznesmen të asaj madhësie pa prova absolute mund të rezultonte në procese gjyqësore shkatëruese për spitalin. Por në të njëjtën kohë, nëse e injoronin atë denoncim dhe pacienti vdiste, do të ishin bashkëfajtor për mosveprim. Drejtori mori një vendim solomonik. Urdhëroi që shishja të mblidhej menjëherë dhe të dërgohej për analizë të plotë në një laborator të jashtëm të akredituar. Përcaktoi që Besnik Gashit t'i ndalojë vizitat e Ardiani derisa situata të sqarohej, duke përdorur si pretekst rregulla të reja izolimi mjekësor. Dhe kontaktoi në mënyrë diskrete autoritetet kompetente që, në rast se dyshimet konfirmoheshin, masat ligjore të merreshin shpejt. Ndërkohë, Luana do të vazhdonte punën e saj normalisht, por me mbrojtje të përforcuar. Një roje sigurie u caktua në mënyrë diskrete për të ndjekur lëvizjet e saj në spital. Filipi do të mbetej përgjegjës për monitorimin e çdo ndryshimi në gjendjen klinike të Ardianit. Në ditët në vijim, tensioni ishte i prekshëm. Besniku u përpoq të vizitonte Ardianin dhe u pengua nga ekipi i infermierisë, i cili pretendoi kufizime të reja mjekësore. Ai nuk shfaqi irritim haptazi, vetëm tundi kokën me mirë kuptim, por sytë e tij zbuluan një furi të përmbajtur. Luana e pa në korridor dhe ndjeu një frikë të vërtetë. Ai burr ishte i rrezikshëm dhe tani e dinte se diçka nuk shkonte. Rezultati i laboratorit të jashtëm zgjati 5 ditë për t'u përgatitur. Ishin 5 ditë të pafundme, në të cilat çdo orë dukej se zvarritej. Luana mezi arrinte të përqendrohej në punë. Filipi kontrollonte emailin në mënyrë kompulsive. Dhe Ardiani, i pavetëdijshëm për gjithë atë lëvizje rreth jetës së tij, vazhdonte të luftonte kundër një armiku që nuk mund ta shite. Nëse do të ishit në vendin e Luanës, a do të rrezikonit sigurinë tuaj dhe të familjes suaj për të shpëtuar jetën e një të panjohuri? Na tregoni në komente. Kur rezultati më në fund erdhi, konfirmoi përfundimisht, përmbajtja e shishes ishte një hidratant i zakonshëm i përzier me doza të llogaritura të taliumit. Nuk kishte më dyshime. Kjo ishte një tentativë vrasjeje e sofistikuar, e ngadalë dhe mizore. Agimi thiri një mbledhje urgjente me ekipin mjekësor ndërkombëtar dhe avokatët e spitalit. Zbulimi ishte tronditës. 5 specialistët ndërkombëtar, të cilët ishin përkulur mbi rastin për javë të tëra, u informuan se nuk po merreshin me një sëmundje të rrallë, por me helmim të qëllimshëm. Toksikologu gjerman u shqetësua veçanërisht. Taliumi ishte saktësisht specialiteti i tij dhe fakti që nuk e kishte konsideruar këtë mundësi më parë e turpëroi thellësisht. Ai ekzaminoi përsëri analizat e Ardianit në këtë këndvështrim të ri dhe gjithçka mori kuptim menjëherë. U vendos që Ardiani t'i nënshtrohej menjëherë trajtimit të kelacionit për të hequr taliumin nga organizmi i tij. Ishte një proces delikat dhe i gjatë, por kishte shpresë reale për shërim nëse vepronin shpejt. Në të njëjtën kohë, autoritetet policore u njoftuan zyrtarisht dhe u hap një hetim penal. Besnik Gashi u thirr për të dhënë dëshmi. Reagimi i tij fillestar ishte i një indinjate të llogaritur. Si guxonin ta akuzonin? Ai, që kishte kushtuar vite të jetës së tij kompanisë, që vizitonte ortakun e tij çdo ditë, që mbante biznesin në funksion? Ishte një absurditet, një shpifje, dhe ai do të padiste të gjithë të përfshirët. Por kur i paraqitën provat laboratorike, kur i treguan videot e sigurisë së spitalit ku ai shihej duke ndërruar shishet, kur infermieri Mark Leka rrëfeu në impresion se ishte paguar për të lehtësuar akseset e parregullta, Besniku e kuptoi se farsa e tij ishte shembur. E vërteta ishte po aq e ndyrë sa edhe e parashikueshme. Besniku ishte në borxhe të mëdha për shkak të investimeve personale katastrofike. Kishte përvetësuar fonde nga kompania dhe e dinte se Ardiani përfundimisht do ta zbulonte. E vetmja mënyrë për të shmangur rënimin e plot ishte të merrte kontrollin total të korporatës. Dhe për këtë, Ardiani duhej të largohej nga rruga. Jo menjëherë, por në një mënyrë që të dukej e natyrshme. Një sëmundje misterioze ishte perdja e përsosur e tymit. Arrestimi i Besnik Gashit ishte kryetitull në të gjitha gazetat. Mediat spekuluan pa pushim për detajet e rastit. Si mund t'ia bënte dikush këtë një ortaku dhe miku? Sa kohë do të kishte ende Ardiani nëse nuk do të zbulohej? Dhe kush ishte personi që kishte zbardhur misterin kur specialistët më të mirë në botë nuk kishin arritur? Ishte atëherë kur emri i Luana Shalës filloi të qarkullonte. Fillimisht në mënyrë diskrete midis punonjësve të spitalit. Pastaj në artikuj gazetaresk.
Historia e pastrueses me formim në kimi që shpëtoi jetën e një milioneri ma gjepsi publikun. Ajo u bë, brenda natës, një heroin e papritur. Por Luana nuk donte projektor. Vazhdonte të bënte punën e saj, të kujdesej për familjen e saj, të jetonte jetën e saj të thjeshtë. Refuzonte intervistat, shmangte kamerat. Për të, kishte kryer vetëm detyrën e saj njerëzore. Çdo person i denjë do të kishte bërë të njëjtën gjë. Ndërkohë, Ardiani filloi ngadalë të shërohej. Trajtimi i kelacionit po funksiononte. Çdo ditë ndjente pak më shumë forcë që i kthehej. Mjegulla mendore që e rrethonte filloi të shpërndahej. Dhe për herë të parë në muaj, kishte shpresë të vërtetë në sytë e tij. Ishte një mëngjes me diell të sënjtes kur Ardiani më në fund arriti të ulej në shtrat pa ndihmë. Pyetja e tij e parë ishte se kush e kishte zbuluar helmimin. Ekipi mjekësor hezitoi para se të përgjigjej, por përfundimisht i treguan gjithë historinë. Pastruesja. Vështrimi i vëmendshëm. Mostra e mbledhur. Guximi për të denoncuar. Ardiani donte ta takonte menjëherë. Por Luana ishte pushim atë ditë. Ai do të duhej të priste. Dhe ndërsa priste, mendonte për atë grua misterioze që askush nuk e vinte re, por që kishte qenë e vetmja që e kishte parë me të vërtetë. E vetmja që ishte kujdesur mjaftueshëm për të rrezikuar gjithçka dhe për ta shpëtuar nga një fat i tmerrshëm. Kur më në fund u takuan, ishte një moment i ngarkuar me emocione të papritura. Luana hyri në dhomë me druajtje, ende e veshur me uniformën e saj të punës. Ardiani ishte ulur në një koltuk pranë dritares, shumë më i dobët se më parë, por me sytë që i shkëlqenin nga mirënjohja dhe kurioziteti. Ata u pan për disa sekonda në heshtje. Nuk ishin thjesht një milioner dhe një pastruese. Ishin dy njerëz, fatet e të cilëve ishin ndërthurur në një mënyrë të jashtëzakonshme. Ai i detyrohej jetën asaj. Dhe ajo, pa e ditur ende, ishte gati të kishte jetën e saj të transformuar prej tij. Ardiani zgjati dorën dhe Luana e shtrëngoi me delikatesë. Dhe në atë shtrëngim duarsh, diçka e papërcaktueshme kaloi mes tyre. Një lidhje. Një njohje. Fillimi i një historie që asnjëri prej tyre nuk mund ta kishte parashikuar. Biseda mes Ardianit dhe Luanës atë pasdite ishte e shkurtër, por domethënëse. Ai e falenderoi me fjalë të sinqerta, ajo u përgjigj me përulësi të vërtetë. Por kur Luana doli nga dhoma, të dy ndjenin se diçka kishte filluar aty. Një lidhje e pashpjegueshme, një respekt i ndërsjellë që të i kalonte realitetet e tyre të ndryshme sociale. Në javët në vijim, ndërsa Ardiani vazhdonte trajtimin dhe shërimin e tij gradual, ai filloi të bënte pyetje për Luanën. Donte të dinte më shumë për atë grua që e kishte shpëtuar. Dore Filipi, i cili ishte bërë një lloj besniku, i tregoi historinë e plotë, universiteti i braktisur, ëndrat e ndërprera, familja që varri prej saj, 5 vite duke punuar si pastruese pavarësisht se kishte talent për shumë më tepër. Ardiani u prek thellësisht. Aty ishte një grua me potencial të shpërdoruar, jo për mungesë aftësie, por për shkak të rrethanave mizore të jetës. Ndërsa ai kishte pasur të gjitha mundësitë në botë, ajo ishte detyruar të hiqte dorë nga ëndrat e saj për të siguruar jetesën e familjes. Padrejtësia e kësaj e shqetësonte. Dhe më shumë se kaq, zgjonte tek ai një dëshirë të vërtetë për të bërë diçka domethënëse. Gjatë shtrimit në spital, Ardiani pati shumë kohë për të reflektuar mbi jetën e tij. Të ishe pranë vdekjes i kishte ndryshuar perspektivën për gjithçka. Çfarë kishte vërtet rëndësi? Të ndërtoje perandori biznesi? Të grumbulloje pasuri? Apo të bëje një ndryshim në jetën e njerëzve? Për herë të parë në vite, ai e lejoi veten të mendonte për te shifrave, fitimeve, takimeve të pafundme. Dhe mendonte vazhdimisht për Luanën. Jo si një detyrim moral për ta shpërblyer për atë që kishte bërë, por si një mundësi të vërtetë për të rikthyer diçka që universi ja kishte marrë padrejtësisht. Ai mund t'i jepte asaj atë që askush tjetër nuk mundej, një shans të dytë për të realizuar ëndrat e saj. Një mëngjes të premte, 3 javë pas zbulimit të helmimit, Ardiani kërkoi që Luana të kthehej në dhomën e tij. Ajo u shfaq edhe më e druajtur se më parë, sikur të kishte frikë se mos e bezdiste. Ardiani buzëqeshi kur e pa dhe i tregoi karrigen pranë shtratit të tij. Ajo që kishte për të thënë ishte e rëndësishme. Me zë ende të dobët por të fortë, Ardiani bëri një propozim që e la Luanën pa fjalë. Ai donte të financonte plotësisht studimet e saj.
Të gjithë diplomën në kimi, master nëse ajo dëshironte, deri në doktoratur. Gjithçka e paguar, pa kushte, pa kundërshpërblime. Dhe më shumë, ndërsa studionte, ajo do të merrte një bursë mujore që do të siguronte jetesën e familjes së saj, në mënyrë që të mos kishte nevojë të punonte dhe të mund t'i përkushtojë plotësisht studimeve. Luana ndjeu lotët t'i rridhnin në sy. Kjo ishte e pamundur. Gjëra të tilla nuk ndodhnin në jetën reale. Ajo u përpoq të protestonte, të thoshte se nuk e meritonte, se ishte shumë, se nuk mund ta pranonte. Por Ardiani ishte i palëkundur. Nuk ishte bamirësi, shpjegoi ai. Ishte drejtësi. Ishte njohje. Ishte t'i jepja asaj atë që gjithmonë duhej të kishte pasur. Por kishte diçka më shumë që Ardiani nuk e shprehu në atë moment. Diçka që ai vetë ende po fillonte ta kuptonte. Ndihej i tërhequr nga ajo grua në një mënyrë që shkonte përtej mirë njohjes. Kishte një admirim të thellë për inteligjencën e saj, për ulësinë e saj, guximin e saj. Kur ishte në praninë e saj, ndjente një paqe që nuk e kishte përjetuar prej vitesh. Sikur, pas kaq shumë kohësh duke jetuar me një shpejtësi marramendëse, më në fund kishte gjetur dikë që e bënte të donte të ngadalsonte. Luana doli nga ajo bisedë në gjendje shoku. U kthye në shtëpi e trullosur, mezi duke besuar atë që kishte ndodhur. Kur i tregoi nënës së saj, zonjës Tereza, gruaja shpërtheu në lodh. Ishin lot lehtësimi, mirënjohjeje, shpresë. Më në fund, vajza e saj do të kishte shansin që gjithmonë e meritonte. Më në fund, sakrificat do të kishin vlerëtur. Por Luana ishte e ndarë. Një pjesë e saj donte të pranonte menjëherë, të vraponte përsëri në universitet, të zhytej në studimet që gjithmonë i kishte dashur. Por një pjesë tjetër ndihej çuditshëm me atë situatë. A ishte e drejtë të pranonte kaq shumë nga dikush? A nuk do të mbetej në borxh të përjetshëm me të? Dhe ajo që ndjente kur ishte në praninë e Ardianit, ai nervozizëm i përzier me diçka më të thellë, a ishte e përshtatshme? Dura Filipi, i cili ishte bërë mik i të dyve, e këshilloi Luanën të pranonte. Nuk ishte bamirësi, këmbënguli ai. Ishte një mundësi që ajo e kishte fituar me meritën e saj. Shpëtoi një jetë dhe kjo meritonte të njihej. Përveç kësaj, Shqipëria kishte nevojë për shkencëtar të shkëlqyer si ajo. Do të ishte pothuajse egoiste të refuzonte. Pas 3 ditësh reflektimi intensiv, Luana u kthye në spital dhe pranoi propozimin e Ardianit. Ai buzëqeshi me një lumturi të vërtetë që i ndriçoi fytyrën ende të zbehë. Në atë çast, ata vulosën jo vetëm një marrëveshje, por fillimin e një lidhjeje që do të thellojë në mënyra që asnjëri prej tyre nuk mund t'i parashikonte ende. Procedurat u vunë shpejt në praktikë. Ardiani kishte burime dhe ndikim për t'i bërë gjërat të ndodhnin. Brenda 2 javësh, Luana ishte regjistruar përsëri në Universitetin e Tiranës, duke rifilluar kursin e saj të kimisë saktësisht aty ku e kishte lënë 5 vjet më parë. Mori një bursë bujare që jo vetëm mbante familjen e saj, por i lejonte nënës së saj të pushonte më në fund pas vitesh shqetësimesh financiare. Transformimi në jetën e Luanës ishte radikal. Nga uniforma e pastrueses të xhinset dhe çanta e shpinës së studentes. Nga zgjimi para diellit për të pastruar dyshemet të zgjimi herët për leksionet e kimisë organike. Ishte sikur të kishte rilindur, sikur 5 vitet e fundit të kishin qenë vetëm një makt që më në fund kishte mbaruar. Profesorët e saj në universitet u befasuan dhe u gëzuan me kthimin e saj. E mbanin mend si një nga studentet më premtuese që kishin kaluar nëpër departament. Kur mësuan rrethanat e kthimit të saj, historia e pastrueses që shpëtoi milionerin dhe fitoi një shans të dytë, u impresionuan edhe më shumë. Luana u zhyt në studime me një intensitet që e befasonte edhe veten. Kishte kaq shumë kohë të humbur për të rikuperuar, kaq shumë njohuri për të përthithur. Kalonte orë të tëra në bibliotekë, net të tëra duke studiuar, fundjava në laborator. Ishte si të shuante një etje vitesh. Dhe çdo koncept që mësonte, çdo eksperiment që realizonte, çdo provim që kalonte, ishte një konfirmim se ishte në vendin e duhur, duke bërë atë për të cilën kishte lindur. Ndërkohë, Ardiani gjithashtu po kalonte transformimin e tij. Shërimi i tij fizik ishte i ngadalt por i qëndrueshëm. Taliumi po eliminohej gradualisht nga organizmi i tij dhe çdo javë ndjente më shumë forcë që i kthehej. Por ndryshimi më i rëndësishëm ishte i brendshëm. Të ishe pranë vdekjes i kishte rirenditur prioritetet. Kompania që më pari konsumonte gjithë jetën, tani dukej më pak urgjente.
Bizneset do të vazhdonin, fitimet do të vinin, por ajo që kishte vërtet rëndësi ishin lidhjet njerëzore, trashëgimia që do të linte përtej parave. Dhe gjithnjë e më shumë, mendimet e tij ktheheshin te Luana. Ai pyeste për të dy Filipin, donte të dinte si po përshtatej në universitet, nëse ishte e lumtur, nëse kishte nevojë për diçka. Filloi të dërgonte mesazhe diskrete, thjesht duke pyetur si kishte kaluar dita, nëse studimet shkonin mirë. Luana përgjigjej gjithmonë me mirësjellje, mirënjohëse për vëmendjen. Por kishte diçka që po rritej mes tyre që asnjëri prej tyre ende nuk guxonte ta emërtonte. 3 muaj pas ripranimit të saj në universitet, Luana shkoi të vizitonte Ardianin në spital. Ai ishte tashmë shumë më mirë, gati për të dalë. Biseduan për orë të tëra për kimin, për shkencën, për ëndrat dhe planet për të ardhmen. Ardiani u magjeps nga mënyra se si ajo fliste për kërkimet e saj, me një pasion që i bënte syt të shkëlqenin. Dhe Luana zbuloi një anë të Ardianit që nuk e njihte, një njeri i kulturuar, i interesuar për shkencën, i aftë të bënte pyetje inteligjente dhe të dëgjonte me vëmendje të vërtetë. Kur ajo u ngrit për të ikur, Ardiani e mbajti dorën për një moment më gjatë se sa duhej. Sytë e tyre u takuan dhe diçka kaloi mes tyre. Nuk ishin më vetëm pacienti i shpëtuar dhe shpëtimtarja e tij. Nuk ishin më vetëm milioneri bamirës dhe studentja e përfituar. Ishin dy njerëz që tërhiqeshin nga njëri tjetri në një mënyrë gjithnjë e më të pashmangshme. Por të dy e dinin se ajo tërheqje ishte e komplikuar. Dallimet sociale ishin të mëdha. Bota do të gjykonte, do të spekulonte, do të kritikonte. Përveç kësaj, ishte çështja e mirënjohjes. Si të dalloje mes dashurisë së vërtetë dhe ndjenjes së detyrimit? A ishte e mundur të ndërtoje diçka reale kur marrëdhënia kishte filluar në rrethana kaq të jashtëzakonshme? Ardiani më në fund doli nga spitali 4 muaj pas fillimit të helmimit. U kthye në shtëpi, por jo në jetën e furishme të mëparshme. Vendosi të largohej përkohësisht nga linja e parë e kompanisë, duke deleguar përgjegjësitë e drejtoret e besuar. Donte kohë për të shëruar plotësisht, por edhe për të rimenduar jetën e tij. Iniciativa e tij e parë ishte krijimi i një fondi të përhershëm të dedikuar për financimin e arsimit për njerëz të talentuar në situatë vulnerabiliteti social. Luana do të ishte përfituesja e parë, por jo e vetmja. Ai donte që përvoja e tij të shumë fishojë, që të tjerët të mund të kishin të njëjtin shans të dy. Lajmi për këtë iniciativë pati jehon pozitive në media. Ardian Krasniqi, biznesmeni që gati vdiq i helmuar, po përdorte përvojën e tij për të bërë mirë. Por për të, nuk ishte çështje imazhi publik. Ishte çështje qëllimi, e transformimit të traumës në diçka konstruktive. Luana vazhdonte t'i përkushtohej studimeve, por tani ftoi edhe në leksione, intervista, evente akademike. Historia e saj frymëzonte student nga i gjithë vendi. Pastruesja që u bë përsëri studente, gruaja që shpëtoi një jetë duke përdorur një uri bazë shkencore, u bë simbol i qëndrueshmërisë dhe inteligjencës. Por pavarësisht gjithë njohjes së jashtme, Luana mbetej në thelb e njëjta, e përulur, e fokusuar, e vërtetë. Nuk e la suksesin t'i hipte në kokë. Vazhdonte të vizitonte nënën e saj çdo javë, të ndihmonte vëllezërit me studimet, të mbante këmbët në tokë. Dhe vazhdonte të mendonte për Ardianin me një frekuencë që e frikësonte. Ata filluan të takoheshin më rregullisht. Darka diskrete, shëtitje në parkun e madh të liçenit artificial, biseda të gjata për gjithçka dhe asgjë. Çdo takim thellonte lidhjen mes tyre. Ardiani zbulonte tek ajo një shoqe intelektualisht stimuluese, emocionalisht të pjekur, vërtet interesante. Luana zbulonte tek ai një njeri shumë përtej imazhit publik, i ndjeshëm, bujar, i brishtë. Por të dy ende i rezistonin emërtimit të asaj që po ndodhte. Ardiani kishte frikë se ajo do të ndihej e presionuar ose e detyruar. Luana kishte frikë se ndjenjat e saj ishin thjesht mirënjohje e zmadhuar. Ishte një kërcim delikat, dy zemra të tërhequra por hezituese. Ishte një natë të shtunë, 6 muaj pas fillimit të gjithçkaje, kur më në fund ndodhi. Po darkonin në një restorant diskret në blok kur biseda kaloi në territore më personale. Ardiani foli për vetmin e tij, për mënyrën se si, pavarësisht gjithë suksesit, gjithmonë kishte ndjerë se diçka mungonte. Luana foli për frikrat e saj, për ndjesinë se po jetonte një ëndër nga e cila mund të zgjohej në çdo moment.
dhe pastaj në një moment guximi, Ardiani tha atë që ndjente prej muajsh, se ajo ishte personi më jashtëzakonshëm që kishte njohur, se ndjenjat e tij shkonin shumë përtej mirënjohjes, se donte të eksploronte atë që ishte mes tyre. Nëse edhe ajo ndjente të njëjtën gjë. Luana ndjeu lotët t'i rridhnin. Edhe ajo ndjente. Që nga dita e parë, që nga ai shtrëngim duarsh në spital, kishte diçka aty. Por kishte kaq shumë frikë ta priste gjithçka, të përziente mirënjohjen me dashurinë, të mos ishte e denjë për të. Ardiani i mbajti duart mbi tavolinë. Ajo ishte më shumë se e denjë, tha ai. Ishte ajo që e kishte shpëtuar në fund të fundit. Ishte ajo që kishte parë vlerë aty ku të tjerët nuk shihnin. Ishte ajo që ja kishte transformuar jetën në mënyrë të pakthyeshme. Atë natë, në dritat e buta të restorantit, me Tiranën që pulsonte jashtë, dy botë u takuan. Milioneri dhe ish pastruesja. Burri që gati vdiq dhe gruaja që e shpëtoi. Por mbi të gjitha, dy njerëz që e njohin njëri tjetrin, që e pan vërtet njëri tjetrin, që zgjodhen t'i jepnin një shans të pamundurës. Puthja e tyre e parë ndodhi aty, e thjeshtë dhe domethënëse. Nuk ishte dramatike apo kinematografike. Ishte thjesht e duhura. Sikur dy pjesë që gjithmonë duhej të ishin bashkë më në fund ishin bashkuar. Kur dolën nga restoranti të kapur për dore, e dinin se do të kishin sfida përpara. Bota do të gjykonte, njerëzit do të spekulonin, do të kishte kritika dhe pyetje. Por për herë të parë pas shumë kohësh, të dy ndjenin se ishin saktësisht aty ku duhej të ishin. Ardiani shikoi Luanën në dritën e shtyllave dhe pa jo vetëm gruan që i shpëtoi jetën, por gruan që i dha kuptim të ri asaj. Luana shikoi Ardianin dhe pa jo vetëm burrin që i financoi studimet, por burrin që besoi tek ajo kur askush tjetër nuk e bënte. Dhe të dy e dinin, me një siguri të heshtur por të thellë, se kjo ishte vetëm fillimi i diçkaje të jashtëzakonshme. Marrëdhënia mes Ardianit dhe Luanës nuk ishte një përrall pa pengesa. Përkundrazi, ata u desh të përballeshin me vështirësi të shumta që në fillim. Lajmi se ishin bashkë u përhap shpejt dhe reagimet ishin të ndryshme dhe jo gjithmonë të sjellshme. Mediat spekuluan pa pushim për natyrën e marrëdhënies. Disa media e pikturuan si një histori të bukur dashurie të pamundur. Të tjerë insinuan se Luana ishte një oportuniste që ishte afruar me llogari një burri të pasur dhe të brishtë. Kishte madje edhe nga ata që sugjeronin se ajo vetë mund të kishte qenë e përfshirë në planin e helmimit, vetëm për t'u paraqitur si shpëtimtare më pas. Akuzat ishin absurde dhe të dhimbshme. Luana, e cila gjithmonë kishte jetuar në mënyrë të thjeshtë dhe të ndershme, tani e shihte veten të pikturuar në tabloide si një zuzare manipuluese. Madje qau disa net, duke pyetur veten nëse nuk do të ishte më mirë t'i jepte fund gjithçkaje për të mbrojtur reputacionin e saj dhe të Ardianit. Por Ardiani ishte i palëkundur. Ai e dinte të vërtetën. E njihte zemrën e Luanës, integritetin e saj, mirësinë e saj të vërtetë. Dhe nuk do të lejonte që spekulimet boshe të shkatëronin diçka kaq të çmuar. Angazhoi avokatët më të mirë për të paditur botimet shpifse dhe bëri që mos të shfaqej publikisht pranë saj, duke i bërë të qartë botës se nuk turpëroi nga ajo marrëdhënie. Familja e Ardianit gjithashtu nuk i lehtësoi gjërat. Nëna e tij, zonja Helena, një grua e shoqërisë së lartë tiranase, u trondit kur mësoi se djali i saj po dilte me një ish pastruese. Nuk kishte rëndësi që Luana ishte inteligjente, e edukuar, studente e shkëlqyer e Universitetit të Tiranës. Kishte rëndësi vetëm origjina e saj e përullur, mungesa e saj e prejardhjes shoqërore. Zonja Helena bëri të pamundurën për ta bindur Ardianin t'i jepte fund marrëdhënies, duke argumentuar se ai meritonte dikë nga rrethi i tij shoqëror. Përballja mes nënës dhe djalit ishte e tensionuar. Ardiani, për herë të parë në jetë, u përball me zonjën Helena me vendosmëri. Tha se Luana ishte gjëja më e mirë që i kishte ndodhur, se ajo i kishte shpëtuar jetën fjalë për fjalë kur askush tjetër nuk mundi. Dhe se nëse familja nuk mund ta pranonte dhe respektonte gruan që ai donte, atëherë do t'i duhej të bënte një zgjedhje të dhimbshme. Zonja Helena mbeti pa fjalë. Kur nuk e kishte parë djalin e saj kaq të vendosur, kaq të pasionuar për diçka përtej biznesit. U desh kohë, por përfundimisht filloi të lëshonte pe. Kur më në fund e takoi Luanën personalisht, nuk mundi të mos impresionohej nga inteligjenca e saj, eleganca natyrale dhe dashuria e vërtetë për djalin e saj. Nga ana e Luanës gjithashtu pati sfida. Disa kolegë të universitetit filluan ta trajtonin ndryshe.
Kishte nga ata që ndjenin zili për fatin e saj, që dyshonin në aftësitë e saj akademike, duke i atribuar arritjet e saj vetëm mbështetjes financiare të Ardianit. Por Luana e provoi vlerën e saj vazhdimisht. Notat e saj ishin të shkëlqyera, kërkimet e saj origjinale dhe të mirë argumentuara, përkushtimi i saj i padiskutueshëm. Një vit pas rifillimit të studimeve, Luana u dallua në një konkurs kombëtar të kimisë, duke paraqitur një kërkim mbi zbulimin e metaleve të rënda në produktet e përditshme. Puna ishte frymëzuar drejt për drejt nga përvoja e saj me helmimin e Ardianit, por kishte aplikime shumë më të gjera. Ajo fitoi vendin e parë dhe, më e rëndësishmja, respektin përfundimtar të kolegëve të saj. Ardiani ishte në audiencë kur Luana mori çmimin. E pa të ngjitej në skenë me atë buzëqeshje të druajtur por rrezatuese, dhe ndiu një val krenarie dhe dashurie aq intensive sa gati e rrëzoi. Ajo grua e jashtëzakonshme, që fati ja kishte vënë në rrugën e tij në mënyrë kaq dramatike, por realizonte ëndrat e saj. Dhe ai kishte privilegjin të dëshmonte dhe të mbështeste atë udhëtim. Por nuk ishte vetëm Luana që po transformohej. Edhe Ardiani kishte ndryshuar thellësisht. Përvoja e tij pranë vdekjes, e kombinuar me dashurinë e Luanës, i kishte rirenditur plotësisht prioritetet. Ai vazhdonte të ishte në krye të kompanisë së tij, por tani me një perspektivë të ndryshme. Nuk bëhej fjalë më vetëm për fitime dhe zgjerim, por për ndikim social, për përgjegjësi, për të lënë një trashëgimi që shkonte përtej shifrave. Ai e zgjeroi ndjeshëm fondin arsimor që kishte krijuar. Qindra studentë në të gjithë Shqipërinë tani kishin mundësi që ndryshe nuk do t'i kishin pasur kurrë. Përveç kësaj, implementoi politika në kompani që vlerësonin punonisit e të gjitha niveleve, duke garantuar paga të denja, mundësi trajnimi, respekt të vërtetë. Dr. Filip Dervishi, i cili kishte qenë thelbësor në gjithë historinë, u bë mik i ngushtë i çiftit. U promovua në spital, jo për favorizim, por për punën e tij të jashtëzakonshme dhe integritetin e treguar gjatë krizës. Ai shpesh darkonte me Ardianin dhe Luanën, dhe të tre formonin një treshe të papritur por harmonike, biznesmeni i reformuar, shkencëtarja në ngjitje dhe mjeku i përkushtuar. 2 vjet pas fillimit të gjithçkaje, Luana u diplomua me nota maksimale. Ceremonia e diplomimit ishte emocionuese. Zonja Teresa, nëna e saj, qau nga gëzimi kur pa vajzën e saj me petkun dhe kapelën e diplomimit. Vëllezërit e saj bërtitën kur u thirr emri i saj. Dhe Ardiani, i ulur pranë familjes së saj, ndiu një lumturi aq të thellë sa mezi e përmbante. Pas diplomimit, Luana u pranua në një program masteri shumë konkurrues, këtë herë jo me ndihmë të jashtme, por me meritën e saj. Projekti i saj kërkimor përfshinte zhvillimin e metodave më të aksesueshme për zbulimin e ndotësve në ujë, diçka që mund të përfitonte komunitetet e varfra në të gjithë vendin. Ishte shkencë me qëllim social, saktësisht siç kishte ëndërruar gjithmonë. Ardiani, nga ana e tij, vendosi të shiste një pjesë të aksioneve të tij në kompani për t'u përkushtuar projekteve filantropike. Krijoi një fondacion të fokusuar në arsim dhe shëndetësi, duke përdorur përvojën e tij personale për të ndihmuar viktima të tjera të krimeve të sofistikuara të merrnin diagnoza të duhura dhe drejtësi. Gjyqi i Besnik Gashit u raportua gjerësisht. Ai u dënua për tentativë vrasjeje të cilësuar, mashtrim dhe krime të tjera të lidhura. Dënimi ishte i rëndë, 15 vjet burg. Gjatë gjyqit, Ardianit ju desh të dëshmonte, të rjetonte ato momente të tmerrshme vulnerabiliteti dhe tradhtie. Por Luana ishte pranë tij, duke i mbajtur dorën, duke i dhënë forcë. Kur gjithçka mbaroi, kur besnikun e morën me pranga, Ardiani nuk ndjeu zemërim, por një trishtim të thellë. Kishin qenë miq një ditë. Kishin punuar bashk, kishin ëndërruar bashk. Si mund të humbiste dikush kaq plotësisht sa të përpiqej t'i merrte jetën dikujt tjetër përpara? Ishte një kujtesë e zymt se si lakmia mund të korruptojë edhe miqësitë më të vjetra. Por nga ajo errësirë, diçka e bukur kishte dalë. Ardiani dhe Luana ishin gjetur. Dhe bashk, po ndërtonin diçka që t'i kalonte historitë e tyre individuale. Një natë dhjetori, 3 vjet pas takimit të tyre të parë në spital, Ardiani e çoi Luanën për darkë në një vend të veçantë, të njëjtin restorant ku kishin ndarë puthjen e tyre të parë. Ajo nuk dyshonte asgjë, mendonte se ishte thjesht një darkë tjetër romantike. Por kur erdhi ëmbëlsira, Ardiani u ngrit dhe, para të gjithë të pranishmëve, u gjunjëzua pranë tryezës. Luana vuri duart në gojë, lotët tashmë po i formoheshin në sy. Ai nxori një kuti të vogël nga xhepi dhe e hapi, duke zbuluar një unas të thjeshtë por shumë të bukur.
Fjalët e Ardianit ishin të drejtë për drejta dhe të sinqerta. Tha se ajo i kishte shpëtuar jetën në 2 mënyra, së pari fizikisht, pastaj emocionalisht. Se ajo i kishte treguar se çfarë kishte vërtet rëndësi. Se donte të kalonte pjesën tjetër të jetës së tij pranë saj, duke mbështetur ëndrat e saj ashtu siç ajo mbështeste të tjerë. E pyeti nëse do ta bënte njeriu më të lumtur në botë duke pranuar të martohej me të. Luana mezi arrinte të fliste përmes lotëve. Por arriti të përshpëriste një pot të qartë dhe emocionuar. I gjithë restoranti duar trokiti. Ardiani i vuri unazën në gisht dhe e tërhoqi në një përqafim që zgjati përjetësisht. Dasma u bë 6 muaj më vonë në një ceremoni intime në kopshtin e shtëpisë që kishin bler bashkë. Vetëm familjar të afërt dhe miq të dashur ishin të pranishëm. Zonja Teresa qau gjatë gjithë ceremonisë, ende duke mos besuar se vajza e saj po martohej me burrin që ua kishte ndryshuar jetën kaq thellësisht. Zonja Helena, e cila më në fund e kishte pranuar Luanën me zemër të hapur, e përqafoi ngrohtësisht dhe i përshpëriti se ishte e mirëpritur në familje. Dura Filipi ishte kumbari i Ardianit. Dhe një kolege e masterit të Luanës ishte shoqëruesja e saj. Ceremonia ishte e thjeshtë por thellësisht domethënëse. Betimet që shkëmbyen ishin shkruar prej tyre, fjalë dashurie, mirënjohjeje dhe angazhimi për një të ardhme të ndërtuar bashkë. Kur celebranti i shpalli burrë e grua dhe ata u puthën nën qiellin me yje të Tiranës, të gjithë të pranishmit ndjenë se po dëshmonin diçka të rrallë dhe të çmuar, një dashuri e lindur nga rrethanat më të pamundura. Por që kishte provuar se ishte e vërtet, rezistente dhe transformuese. Në vitet që pasuan, Ardiani dhe Luana ndërtuan një jetë që nderonte si origjinën e tyre ashtu edhe ëndrat e tyre. Luana përfundoi masterin dhe filloi doktoraturën, gjithmonë e fokusuar në kërkime që mund të kishin ndikim social pozitiv. Publikoi artikuj në revista shkencore ndërkombëtare, u bë një referencë në fushën e saj dhe frymëzoi një brez të ri shkencëtarësh me origjinë të përulur. Ardiani vazhdoi kompaninë e tij me një filozofi të re, duke balancuar suksesin financiar me përgjegjësinë sociale. Por kënaqësia e tij më e madhe nuk vinte nga biznesi, por nga puna filantropike që zhvillonte pranë Luanës. Së bashku, ata krijuan programe që identifikonin talente të fshehura në komunitete të cenueshme dhe ofronin mundësi reale zhvillimi. 5 vjet pas martesës, Luana lindi një vajzë. E quajtën Helena Teresa, duke nderuar të dyja gjyshe. Fëmia do të rritej i rrethuar nga dashuria, mundësitë dhe shembulli i prindërve që kishin kapërcyer vështirësi të jashtëzakonshme për të ndërtuar diçka të bukur së bashku. Një natë, me Helenën e vogël që flinte në diep pranë, Ardiani dhe Luana bisedonin për gjithçka që kishin jetuar. Duke e pamundur që vetëm 5 vjet më parë ajo ishte një pastruese e padukshme dhe ai një biznesmen që po helmohej nga ortaku i tij. Duke e pamundur që jetët e tyre ishin ndërthurur në një mënyrë kaq dramatike dhe të pamundur. Por ja ku ishin. Bashk. Të lumtur. Të transformuar. Ardiani shikoi Luanën me atë vështrim që kur nuk e humbi shkëlqimin e admirimit të vërtetë. Ajo ishte shpëtimtarja e tij, partnerja e tij, frymëzimi i tij. Çdo ditë pranë saj ishte një kujtesë se gati kishte humbur gjithçka, por në fund kishte fituar shumë më tepër se sa mund të kishte imagjinuar. Luana shikoi Ardianin dhe pa jo milionerin që i financoi studimet, por burrin që besoi tek ajo kur askush tjetër nuk e bënte. Burrin që e deshi jo pavarësisht origjinës së saj, por pikërisht për atë që ishte. Burrin që e transformoi traumën e të qenit pranë vdekjes në karburant për të bërë mirë. Ata u puthën butësisht, një puthje që përmbante vite historie, kapërcimi dhe dashurie të vërtetë. Dhe në atë moment, të dy e dinin me siguri absolute se çdo pengesë, çdo dhimbje, çdo sfidë kishte vlejtur. Sepse në fund nuk kishte rëndësi që bota i kishte parë fillimisht si të pamundur. Nuk kishte rëndësi që historitë e tyre filluan në vende kaq të ndryshme. Ajo që kishte rëndësi ishte se kishin zgjedhur ta shihnin vërtet njëri tjetrin, ta donin sinqerisht njëri tjetrin dhe të ndërtonin së bashku një të ardhme që asnjëri prej tyre nuk do të mund ta arrinte vetëm. Historia e Ardianit dhe Luanës u bë legjendë në Tiranë. Tregoi si shembull se si fati mund të jetë i paparashikueshëm, se si tragjedia mund të çojë në transformim, se si dashuria e vërtet mund të lindë nga rrethanat më të pamundura. Por për ta, nuk ishte një histori. Ishte thjesht jeta e tyre. Zgjedhjet e tyre. Dashuria e tyre.
Vite më vonë, kur Luana më në fund përfundoi doktoraturën dhe u bë profesoresh universiteti, ajo shpesh u tregonte studentëve të saj për udhëtimin e saj. Jo për të mburur, por për të frymëzuar. Për të treguar se nuk ka rëndësi nga vjen, nëse ke talent, vendosmëri dhe ndoshta pak fat, mund të shkosh kudo. Dhe gjithmonë, në fund të këtyre bisedave, dikush pyeste për Ardianin. Si ishte të ishe e martuar me një burr kaq të ndryshëm prej saj? Si kishin kapërcyer dallimet sociale? Luana buzëqeshte dhe përgjigjej gjithmonë të njëjtën gjë, në fund nuk kishte dallime sociale që kishin rëndësi. Kishte vetëm dy njerëz që u pan, u njohën dhe zgjodhen të ecnin bashkë. Pjesa tjetër ishte vetëm zhurmë e jashtme që kishin mësuar ta injoronin. Ardiani, kur mbante leksione biznesi, gjithashtu shpesh tregonte historinë e tij. Fliste se si gati vdiq, se si u shpëtua jo nga mjekët më të mirë në botë, por nga një pastruese e harruar me një ori bazë të kimisë. Dhe se si ajo përvojë i kishte ndryshuar plotësisht vizionin për vlerën njerëzore, për atë se ku gjendet përsosmëria e vërtetë, për atë që ka vërtet rëndësi në jetë. Mesazhi i tij ishte gjithmonë i njëjtë, mos në vlerësoni askën. Talenti mund të jetë i fshehur në vendet më të pamundura. Dhe ndonjëherë, njerëzit që ju shpëtojnë jetën janë ata që nuk do t'i prisnit kurrë. Dhe kështu, Ardiani dhe Luana jetuan. Jo të përsosur, sepse askush nuk është. Jo pas sfida, sepse jeta gjithmonë sjell pengesa. Por bashk. Të lumtur. Mirënjohës. Të transformuar nga dashuria që lindi nga një prej situatave më dramatike dhe të pamundura që dikush mund të imagjinonte. Gruaja e padukshme u pa. Burri i fuqishëm mësoi për ulësinë. Dhe së bashku, ata provuan se dashuria e vërtetë mund të kapërcejë çdo ndryshim, çdo pengesë, çdo gjykim të jashtëm. Sepse në fund, ajo që ka rëndësi nuk është si fillon, por kush zgjedh të jesh. Dhe kë zgjedh të duash. Të dashur dëgjues, shpresojmë që historia e Ardianit dhe Luanës t'ju ketë prekur zemrën. Nëse jeni emocionuar me këtë udhëtim kapërcimi, dashurie të pamundur dhe transformimi, klikoni butonin pëlqej, abohuni në kanal dhe na tregoni në komente se çfarë ju preku më shumë në këtë histori. Çdo ditë, ne sjellim histori intensive si kjo, që zbulojnë anën më të thellë të shpirtit njerëzor, që tregojnë se si fati mund të bashkojë njerëz në mënyra të jashtëzakonshme. Dhe se si dashuria e vërtetë mund të lindë edhe nga rrethanat më të pamundura. Ju presim në episodin e ardhshëm.